Maqedonia e Veriut do të zgjedhë të dielën qeverinë re teknike, e cila ka si qëllim përgatitjen për zgjedhjet parlamentare që do zhvillohen në 8 maj të këtij viti. Në krye të kësaj qeverie është zgjedhur Talat Xhaferi, i cili mori postin pas dorëheqjes së Dimitar Kovacevski, duke u bërë kryeministri parshqiptar në Maqedoninë e Veriut. Kryeministri shqiptar Edi Rama përmes rrjeteve sociale publikoi një foto të Xhaferit dhe Ali Ahmetit, ku të dy shtrëngojnë duart kreu qeverisë, e cilësoi këtë moment si historik në rrugën e bashkësisë shqiptare. Ali Ahmetit mund të bëjnë kritika plot brenda vendit, sepse është drejta dhe detyra e kujdo që është në opozitë të kërkojë më shumë nga kushdo që është në pushtet. Por çka ka bërë Ali Ahmeti me pushtetin për përparimin e drejtave të shqiptarëve në shtririn fqinje për afrimin e tyre si qytetarë të barabartë të Republikës Maqedonisë së Veriut, është një leksion historik për ne dhe për brezat që vijnë, shkruan Rama. Pas votimit të dielën Talat Xhaferi nuk do të ketë kompetenca të plota, duke qenë se këtë post do ta mbajë përgjithsisht deri në muajin maj. Nasser Ziberi, kandidat për kryeministër nga Radhët e Bashkimit Demokratik për Integrimin në zgjedhjet parlamentare të vitit 2020, tha se do të ishte më mirë që BDI-ja të pajtojë me një propozim të VMRO DPMNE për anulimin e qeverisë teknike në 100 ditët e fundit të punës së ekzekutivit, pasi në këtë mënyrë, sipas tij, do të hapet rruga për marrjen e një kryeministri politik apo me kompetenca të plota.